Nu ndalën reagimet në opinion publik pas emrimit të klubit bulgar me emrin e Vanço Mihajlovit në manastir që ndodhe të shtuan. Kryetari opozitarës vëmorot dhe vëmëne, Kristian Mickovski, tha se vazhdojnë provokimet dhe sjellja jo evropiane e palës bulgare. Kjo na kthen në kohën e okupacionit fashist bulgar gjatë luftës së dytë botërore dhe në kohën e viktimave të popullit Maqedonas, tha Mickovski. Ne vrakjat vojni minati vremenja, vo vremenjata na фашистичката окупација, бугарската фашистичка окупација за време на Втората светска војна овдека во Македонија. Јас после оваа провокација и после овие изјави дадени овдека во Македонија, наистина немам што да додадам, освен со чудење да констатирам дека не знам кој е тој политичар или кој е тој историчар кој што ќе седне на маса заедно со неговите колеги од кај нашиот источен сосед и да продолжи да преговара за постигнување договор барем до јуни. Ако ова е да си најдат некаков изговор зошто повторно да ја блокираат Македонија, тогаш се прилично успешно. Сипас креот Алијансës për Shqiptarët, Зјадин Села, ngjarjet e tilla nuk kontribojnë për arritjen e zgjidhjes. Соседите треба да се признават помеѓу себе. Мислам дека треба да се почне со тоа што ќе се признават малцинството обострано и тука во Македонија, на бугарското малцинство, па и во Бугарија, македонското малцинство. Тоа би било еден добар чекор. Башка кретари и комисионет тъ пързиер историан Драган Георгиев пър Дојче Веле, ме чендрим се ме кътън джарја Бугарија и приш шпресат пър диалог тъ день. Pas vikendit të Vanço Mihajlovit në manastir dhe ohër në mënyrë të pabast të etiketuar nga pala bulgare si ngjarje prej kulturës dhe ur mes dy popojve, gjithnjë më shumë po prishin shpresat se është zgjedhur rruga e vërtet për zgjidhjen e kontestit mes dy vendeve. Emrimi i klubit bulgar të kulturës në manastir me emrin e Vanço Mihajlovit është provokim i paramenduar. Me kritika të ashpra doli edhe presidenti i shtetit Stevo Pendarovski. Në vitin 2017, ideja që të formohet Komisioni Historian ishte me qëllim që të gjendet kompromis për ngjarjet historike dhe personat të cilët duhet të kremtohen bashkërisht edhe nga populli bulgar edhe nga populli Maqedonas. Për fat të keq, në manastir është bërë përpjekje që një bashkëpunues i regjimit nacist të Hitlerit të prezantohet si ur për të afruar dy popujt. Derisa opinioni publik vlon nga kritika, nga qeveria po thonë se kanë vërejtje të buta, pa u përgjigjur se kush e ka lejuar regjistrimin e klubit me emrin e personalitetit kontrovers nga koha e Bulgarisë fashiste. Më njëherë pas ngjarjes që ndodhi të shtunën, kryeministri Kovacevski vetëm tha se edhe Bulgaria duhet të ketë qasje të njëjtë reciproke për siç e quajti qytetarët bulgar me vetëpërcaktim Maqedonas, ndërsa ministri i jashtëm Bojan Osmani arsyetoi se askush nga pushteti nuk ka marrë pjesë në këtë ngjarje.